Πάντα όσο μια ομπούπα αργουμίνεται ότι η παρασύντη τότε σε πότα ρώστη με ντιζού, όνε βίρσου σμήν τέμ κον ντιζού ελεμέντου θού να κοινά μπούλιου φπόστα. Με λιτρατούρα ακαδημίκε, λιτρατούρ σκόλουρε γαζεταρίες και τίρε τίρ, κον ντιζού σηκόλιου τρέ, ντιζού φπόστα, κον ντιζού βες, νιώσου σμήν τό. Όνε σπαϊτούνα με κατ' ελεμέντ σε κοινά κοινά μπούλιου φπόστα. Σε ψελού φτανού, μου διέτε φπόστα, μου διέτε τρέ, το εφπόστα. Σε υπέν, σε edhe lufta jonë, që ka qenë e drejt, ka pos krime. E sidomos, një luft e cila bazohet në doktrinën e guerilës. Guerilja, ju e dëni, i logikës, një luft guerile për me mujt me rezistu okupatorin ose pushtuse, a ju duke me pos të ordëna financiare, se informative, apo e kjo është shumë e thjeshtë. Në të ordëna financiare nuk krijohen prej që ati shteti ku po bërën kjo rezistencë, sepse aty s'ka shtetë, rjedhe me vetë forte që aty ka, guerilla aty bjen që s'ka shtetë. Rjedhe me shtë aty nuk mundet me gjeneru ajo guerill financa për mes rrugve ligjore. Që i bjen që edhe në luftën tonë ka pas kanale kriminale cilat u dasht për të mirën e përgjithshme i mi shfrytëzu mjetët njërë që me rezistu. Edhe une po pajtona të shakon njërën dërkrev të ushe përgjës dhe une e kësha përdojt njëtë me tot. Sepse për mu, unë ishtë dosh një balansu, apo dojna me largu për pushtusit, apo rina këtë për flenja. Normalisht që dhone kisha dosh, mi marë dika mjetët për në tokës, edhe me vazhdu rezistencë, kjo këtë mrejtë. Tjetra është, mund ka varë rosti në vjetë me qenë në Beograd në një vizit studimore në gjykatën speciale për krimi lufte. Edhe ata e këshën bush gjykatën speciale për krimi lufte, po i vetë me dalim me styne dhe neve është që ati nuk është gjyqtar për kuptar, po është në gjyqtar që i kishë në emru popullin të në përkatsisht në institucionë, ku vendi edhe presidenti. Qa po du me thonë është na gjendime në një moment shumë kritik. Mos harroni që Evropa këtë shtetë e konsideron si shtetë mafiasë. Pa marë parasysh rrëtës ata që nuk i qizin gazeta. Ky shtetë, për ta shtetë mafiasë. Rjedhemisht, çdo rregull që nuk do të bëhet për këtë shtetë mafiasë, fatkeqësisht, do t'i pejkaloj disa parime ligjore ndërkomtare që është puna për shambull që nga ka rezultuar në këtë qikot speciale. Shëshnija jo një ka dy zgjidhje. Ose, po e sabotujmë këtë proces. Edhe të këshyrim, mos pëtojmë nga sabotujmë ndërkomtarët kur pëthoj na nëse se miratoni jo kena mi miratojmë në këshëllë sigurisë të okupës. Ose, hajde të organizohëm që është zgjidhje e vetëne, me dojmë rrugë edhe me rëzuhë këtë për shtetë mafiasë. Nuk ka zgjidhje tjetër. Thank you.